Përshëndetje të dashur miq, sot do të përgatisim gurabi me portokalle. Përbërësi: sheqer plur, portokalle 2 kokra vezë, sheqer, vaj, fryrë pjekës, vanilje dhe miell. Fillim thyejmë vezët. Dhe i përzej vaj, një filxhan me vaj, 5 lugë sheqer normal, 3 lugë sheqer plur, i përzjejmë lëkurën e portokallës, shtojmë gjysmë kokre portokalle të shtrydhur, shtojmë vanilje, lurës pjekës, shtojmë 2 goda me miell. Përzjej. Si e kemi ngjeshur, e marrim me lugë dhe e përzejmë me pudër sheqer. Kështu vazhdojmë me radhë. Si e kemi përgatitur, e fusim në furrë. E fusim në furrë për pjekje 180 gradë. Gurabi të poqën njëjtë nga furra. Mi rendisim në një pjatë. Ky është përfundimi i gurabive të dashur miq. Ju falenderoj nga zemra që më ndiqni videot e mia. Shihemi në videot e radhës. Faleminderit.